pastroni mushkrit dhe thoni lam të mirë gëlbazës me këtë ilaç. Ilaçet naturale janë shpeshherë opsion më i mirë se sa zgjidhjet konvencionale. Mënyra më e mirë për të shmangur efektet anësore të ilaçeve naturale është duke gjetur kombinimin më të shëndetshëm të përbërësve që ju kryejnë punë. Nëse keni probleme me gëlbazë dhe dëshironi të pastroni mushkrit, atëherë ju sillim një recetë e cila është e sigurt për fëmijët dhe për të rriturit. Mbani mend, receta origjinale përdor karrota të freskëta, sepse ato përmbajnë përfitime maksimale. Çfarë i bën karrotat të veçanta? Ato e forcojnë sistemin e imunitetit. Karrotat përmirësojnë shëndetin kardiovaskular. Ato ulin yndyrën në gjak. Trajtojnë problemet e lëkurës. Janë detoksifikim i mirë, burim i magnicium i kalciumit, i cili nevojitet për tretje të mirë. Sidoqoftë, kjo është receta magjike. Ja për bërësi që ju nevojiten. Gjysmë kilogrami karrota, 3-4 lugë gjelle mjaltë organik, ujë. Përgatitja, qëroni dhe pastroni karrotat, vendoseni një tigan me ujë dhe vendoseni të nxehen. I nxehni derisa të zbuten. Ujin e tiganit ku janë nxehë karrotat e ruani anash, ndërkaq karrotat i bëni pure. Mjaltin e shtoni në ujin ku i keni gatuar karrotat dhe pastaj shtoni në purenë e karrotës. Produktin e fituar e konsumoni para shujtave.